Me siguri keni dëgjuar për shkrimtarin Visargjiti, ndoshta keni lexuar botimet e tij me rrëfime tronditëse për ato çfarë përjetoi në burgjet e diktaturës, me shtyreshtë edhe vepra monumentale, rrugët e ferrit. Të krijohet ndjesia sikur zgjohesh nga një ëndër e frikshme, me talentin e tij të mrekullueshëm, me forcën magjepse të pemës së tij. Visargjiti këtë përvojë ka shndruar në bukurinë tronditëse artistike, në letërsi, një lloj eposi modern, ku gërshetohen përmes mallit të pashterur për jetën, tragjike e shkaktuar nga shteti me brishtinë e njeriu, e vrazhde e kohës me qëndresën e pakohë, dhëmbja me humorin e zi, porosia për shpresë edhe kur nuk ka shpresa, vepra nisë me një arrestim të bethë, kalon të hetuesia, sfilitse, ku pyetjet absurde të hetuesit në gjatë selimi për simbolikën e diellit në okal, lodhje, punë, mjerim, koka jote është dielli, mallkuar qofshin kamzhik të gjatë si flok të shtrigave, ki bien diellit. Një poezi e shkruar nga Visargjiti e qojnë atë drejt burgut të tmerrshëm të Spaçit, po i referohe Mapos, e cila ka publikuar detaje interesante nga jeta e shkrimtarit, ka zbardhur proces verbal në hetuesisë. Pyetjet që drejtojnë hetuesit zemërgur dhe përgjigjet që ka dhënë ai në kushtet e izolimit. I pandehuri Visar shpjegoni se në poezin ton të realizmit socialist e në përgjithsin letërsin e artin ton, çfarë simbolizon dielli? Ja dhe përgjigja. Në letërsin ton në poezi dielli përfaqëson partin, socializmin, kur i referohesh pozitivisht këtij dielli. Pyetja vijuese, në ditarin tuaj keni shkruar për një kal të lodhur që rëmihte tokën dhe hingëllinte, pastaj keni bërë krasimin e tij me njeriun dhe hingëllimin e tij me klithmën e të rënëve. Cili është qëllimi i këtij shkrimi, i këtij krasimi, që keni shprehur me këto rreshta? Kam krijuar një lidhje të parregullt dhe të paqartë të gjërave që kisha lexuar për kalin, si një kafshë fisnike, puntore, besnike e urtë. Të lidhura këto me unitetin që kanë ndërmjet kalit dhe luftarit, i kam shënuar si mbres. Edhe pyetjet vazhdojnë, cili është nën teksti këti shkrimi? O kal, lodhje, pun, mjerim, koka jote është dielli, mallkuar qofshin kamzhik dhe gjatë si flok të shtrigave, ki bien dielli. A i që drejton pyetjet është në gjatë selimi, është tronditse dhe qasti arrestimi, je i arrestuar. Përse u trondita? Ta tregojmë atje, vërini pranga. Befas i pash duart e mia të shtrënguara me hekura, aq shpejt mi vun, polici sigurisht, kurse operativi po na qast gati mi shkulli jakat, teksa i shikoi me zelë kompetencë, se mos kisha helm to, sigur nuk më thanë në emër të popullit je i arrestuar, të jetë rëmbim dhe jo arrest, gazi degës shkërftiu për humbshëm dhe pastaj nga rendi e gërshan në prangthin gjithë gjithëllimat padurueshme, palatet shembeshin pasmeje, pazhur, në shurdhëri. Pse u këthujem pra? Jo, po iknim, por palatet ishin të mërësish një loj, se kuptova ku ndaluam, pse një gjitëm ca shkall, që pati që bërtiti një shkurtan për te një tryeze, ndërsa mua pa mi hequr prangat më kontrolonin, duke më marrë gjithë shka, stilografin, parat e pakta, letrat në përgjepa, banin proces verbal për to, këpucë, ripin, kërkonin me dë mos që të kisha orë, ku e ke orën? Skam, su besoj orëve, dhe pastaj zbrit në shkallët. Shkallë prapë, sa më po shkonim, aq më tepër paksohej drita, derisa edhe shkallë të bën prej terri, pastaj u komunikua akuza, agitacion dhe propagandë, sikur më akuzuan, ku më quan sërish të prangosur, zdi se ku, në për një mesore tjetër dhe, po ajo më gutirë, iknim dhe iknim për të mbritur, do shtate po ajo karike ku më qethëm, në një pasdite të përgjysmuar, në një dhomë të zhveshur, jo, ishte tjetër lojshme, me pasigur, si në i tjetër realitet, kur asgjë të ndimonte. Kush më akuzon, pyet azym, organet e sigurimit të shtetit? Repsie përgjigje si kur më soli muan vete. Prano, më urdhëroj tjetësisht një zë tjetër. Qfar, u qa kërdisa unë? Fajn, cilin faj, që ke bërë? Ma thonë ju, se nuk e di, këtu zbëhet shaka, dhe së të hynë punë zgjuarësia, nëse e di vetën t'il, po ngulmon të zëri më i re, gati në hakërim. Po kush jeni ju, guxova të them? Vërtet, kush ishin, që simbolizonin? Si që nuk është zakon këtu, po të paraqitemi, po të bëjmë këtë nderë. Unë jam kryetari degës punëve të brendshme, Agron Kokona, dhe shoku tjetër shefi hetuesis, në gjatë selimi, e kemi ndërmët mirët në Republikë, dhe ka zbërthyer armiq shumë të mëdhenj, e grupet tërë armiqësore, që kanë merituar plumbin, kuptove? Po fliste më të butë më i vjetër për e atyre dyve, nëse ishin dy, sepse në vinin për qarkë më shumë zora e fityra më rishfaqeshin,
njëra me më shumë rudha, mask plaku babaxhan, pa shprehje, e ftohur, gri, donte të ngjante për më mirë, si rënduar nga përvoja, kurse tjetra e nxehur, e kuqërrimt, kacafytse, edhe pse pa flok, me re, që gjithsesi kishte duruar me shkëlqim konsumimit. Vijuan pyetjet, makine shkrimit kërcëllin të dhëmbat, nga goja bini shkronja metalike dhe hidhej në i tjetër çështje për të më kapur në befasi. Unë përqendrohesham me tepri, si ai që kërkon të shquaj në mjergull, në përgjum, ku është gjumi im, në qeli, edhe me i të flen, edhe frika, të qënët dhe të paqënët, duke shkëmbyer bendet, e qëna duke u bërë me paqënë dhe paqëna më shumë se e qënë. Ah, sa po më huton të anasjelta e gjithë shkaja. Po zia Qela, në romanin e ti, pse i ka vënë personajit kryesore emrin tëm, edhe e ka pozitiv. Që të them, se di, sekretet e shkrimtarit, laboratori ti, thashi dëshpëruar. Hë, për sekretet interesojmi ne, fol pra, kërce u hetuesi. Jo, jo, janë sekretet tjetër loj, të mjeshtris, të pashpjegueshme nga tjerë, as kanë ata vetë, ndoshta. Emrin tëm të kam pyetur, tëndim, pse ja ka vënë protagonistit në romanin e ti, pse? Rastësi, nuk e di, jo, s'kam përgjigje tjetër, po unë e dija, si ishte ashtu, ishte mirënjohja, zjaj në romanet i të parë përdori jo vetëm emrit, por edhe bëmat mijat që kisha treguar, dërsa romani u fut në shtyp, unë në qeli. Diçka prej meje, kështu pas ke shmbetur e pa rastueshme, kurse ti në ditarit në tëndë ke shkruar, vazhdoj sigur të hetuesi, aq do të kem shkruar si nuk e doja. Si ke thënë zia Qeles kur erdi në fshat të këti, e ndë një disa dit, se rruga u blokua nga bora e romantizma të tjera, por i ke thënë ziaj, po shfleton të në përdita, se realiteti është si këpuca, i ngusht dhe i vjetër, kurse këmba e dëshirave e ëndrave e shtëritur, ajo këpucë nuk në zëmë, thua ti, është përgjakur këmba e ëndrave e dëshirave. Tani duat di pa tjetër, shtë tha zia Qela, në ditarë, mungon përgjigje ti, shpëtova dhe shtira me zë, s'kisha gabuar, kam qenë i kujdesshëm me tjerë. Unë ju kam thënë, zoti hetues, në ditar krijoja, shpikja, për t'i pasur përmbon. Kur, ha? Kur të përmbysej pushteti popullor, gjëmoj i nervozuar vërtet hetues? Jo, kur unë të bëja ndonjë libër, ti libër, ti armiku, kur, e kush të lindë e dy, pse jemi ne, turfullon të duke... Ardhur rrotull meje si një shkaluar. Libër ti do të shtysh vagona atje dhe bëri me dorë largë si për të treguar vendin ku do të më degdisni, në një golgot të re. Je i fortë që të zgjodhëm kotë, atje të punosh. Visargjiti u arrestua në Kukës më 8 nëntor 1979 dhe u lirua në vitin 1987. Pas vitit 90 studioj në Gjermani dhe më pas shkoj në Amerikë. Në këtë periudhë zgjodhë deputet dhe kreu detyrat rëndësishme, por plagët e shpirtit dhe labirintet e frikshme të ferrit, çdo t'i harronte kurrë. Faleminderit.